Ish Ishkryministri Sali Berisha ka denoncuar heqin e flamurit të NATO-s dhe të bashkimit e Europian nga zyrat e kryeministris, duke vënë përbalë dy fotografi, atë të një prej mbledhjeve të drejtuar prej ti dhe atë të një mbledhje të qeverisë Rama. Ish Ishkryministri shkrua në Facebook se kjo është një akt rikthimi i Ramës dhe neoblokmenve të tjerë të këtërit e tyre. Berisha thot se flamurit e NATO-s dhe bashkimit e Europian janë heqin nga zyrat salat e kryeministris si dhe nga mjedis Shqipëria është antare e Natos dhe flamur i saj që ndronin ngritur dhe krenar krahës flamujve të kombeve të lira, antare të aleancës e liris më të madhe të kohrave. Pas shpalljes pavarsis e pavarsisë e Shqipërisë dhe Kosovës, antarsimi Shqipërisë në Nato është arritja historike më e madhe e Shqiptarve. Me këte aktë rama që protestojnë e tirantë të nesrme në eftesës e Shqipërisë për antarësim në Nato, dëshmon dhe njëherë se ata e mundon shumë antarësimi i Shqipërisë në NATO, prandaj dhe me ardhe në pushtet në një akt më të parë, por dhe krye këput të antishqiptar, urderoj heqen e flamurit të NATO-s nga zyrat e krye ministris dhe zyrat e tjera të majorancës Rama Meta. Për ish krye ministrin, kjo është një hap pas si që konsideron a i drejt etërve hodgjist.